Usul? Mă iau shumë negativitate. Si e bën negativitate? Kam shumë negativitate. Sincerisht. Po ja, si. Si qan? Si jam mirë. Si qan? Nuk jam mirë. Qa u bë për krevati? Pa një që jam mirë. Dhe mu si jam këshu, kuptan. Ti si e këshu si? Këshu. Qesh. Da? Nuk qesh. Unë njërë edhe së qeshë, nësë. Ajo në që... Ajo kush? E i gla vetëm këshu, më banë, më fletë keqë. Të fletë keqë? Po, më pa. Po pëse si tua që a kemë? Po që ti ndore kemë? Po që a kemë? Po vetëm do më shaj, e di. Ha? Vetëm do më shaj. Nuk e di që do të shaj? Po e... Ha, si di kur se njofim si banë ajo. Ah. Mos më arko për Eglin. Mos më arko për Eglin. Jo, nuk arkojnë për Eglin. Një di, da atë. Nëse të më arkojnë edhe kënjë pyetje, ti shtu ajo. Qa bëtë? Po jo, mos janë shumë bashk. Janë shumë bashk. Kush bashk? Shumë njerëz bashk. Me? Që më qajnë kokën. Që është? Që është qa? Që është kush? Gjithë. Të tipi? Të gjithë, ja, shkova me një vetëm gjysore. Dhe? Do vinë gjithë, si e, qapse. Po e di, e di, e si shpetë ma Elisa, unë e di, unë e di për gjithë time. Qa, nuk të fletë ma? Po, normal, vabe, du, djetë se... Se qa? Se ju ktheva aty. Ate qa në prime nuk i them mirë ato. Mm? Ate qa në prime, dhe pëse unë e kam i natë ato tani, nuk është se ja them mirë. A dhe që janë në prime? Gjishtë e batut. Po, sigurisht që ishte batut. Në di që ishte batut e se e themet kesh. Më tha ti, talësh me mu, i thash jo, po mirë është Romeo që talësh me mu. Të tha ty? Po. Kur? Shpar më tha. Është Romeo që talësh me mu? Po. A i talësh, më tha. Nese. Shkite këti me mu. Pse po talësh, unë do talësh dhe ti? Barja. Ska sens kjo gjë është dhe? Po të allon dhe të allesh dhe ty, ska lidhje. Po jo si petë mi, ti me qëtë, mos e mërë gjitha për pjetë. Në gjënë, me të qëtë, mos e mërë gjitha për pjetë. Kjo gjëja këshumë ka ndodhë që nga dita një mëngë. Kjo gjëja këshumë ka ndodhë që nga dita një mëngë të. Okej. Mësoj që do ndodhë. Dionës për duroj do të farë. Ma ishtë trurin. Nuk të një gjoj. Fele Dionës për duroj do të farë, ma ishtë trurin. Ma me ishtë trurin është i borija. Ama. Po, më duke të rikja. Super intrigante. O, po, po, sa shumë vurë në misarë. Ska që të dukesh kështë fresh.
Do duke face kuqe.